Rajdoqić. Shpend. Një koment për këtë foto që sa po pam, në lidhje me sa do ta domodon. Ky është autogol, është autogol, unë e shoh si autogol serbis në raport me faktorin ndërkombëtar. Ndoshta ka ardhur, prezumoj se ka ardhur edhe nga arroganca e qeverisë serbe, por edhe nga deduksioni që ata kanë nxjerrë në raport me marrëdhëniet Albin Kurti, qeveria Kosovës, Kosova zyrtare me Washingtonin zyrtar, pra Grica e tyre. Dhe duke besuar që lobby serb është shumë herë më i fuqishëm se sa lobby shqiptar në botë. E vetme politike e jashme që mund të bënte Kosova në raport me Serbinë është që ta lindet gabonte. Dhe mua nuk më duket fare e çuditshme që të ketë takimi midis Gjurić edhe Rajdoqić apo në i kriminali tjetër, sepse unë pash totalisht një lloj anatemimi të faktorit ndërkombëtar kundrejt çështjes të Mratko Mladić që u vendose më rruga dhe inauguruar nga vetë Vučiće, një kriminal lufte, i shpallur nga gjykata e Hagës. Pra aq kohë sa kemi të bëjmë një shtet i cili ecet me tezat e Çubriloviçit, i cili është një shtet ksenofob, i cili është një shtet i cili e ka bazë të veten çrënjosin etnike. Këto janë gjëra më e lehtë që mund të shifet. Problemi është a sa do ndikoj ose sa do ndikoj ky lloj takimi në sytë faktorëve ndërkombëtar, të cilët janë fanari që kontrollon raportin apo dialogun midis Kosovës edhe Serbisë. A është luftë e brendshme? Absolutisht është luftë e brendshme, ka pas gjithmonë luftë brendshme, do ketë luftë brendshme, ka bryla mes partish. Në fund ditës, si Bernabi, si Gjurić janë edhe aleat, po janë edhe konkurent me njëri tjetrin. Dhe problemi është që sido që t'iki Bernabi, apo t'vi Gjurić, apo t'ikin të dy, problemi që ka Serbia është që linja opozitare e Serbisë, edhe pse është kundër Vučićit, nuk ndryshon fare në politikën e jashtme në raport me Kosovën apo me fqinjësinë e mirë. Ky është problemi që ka Serbia zyrtare. Dhe unë nuk e shof si gjën jo normale. Mua do më duke jo normale, në qovë se Vučići do kishe bërë një deklaratë dënonte Rajdoqićin. Rajdoqić është i lirë, por edhe pse ka pranuar që ka qenë ai organizatori, pikërisht pra, pikërisht pra. Dhe jo më larg se para një muaj apo dy muajsh, zotria që ishte një kryetar i një partie opozitare, i cili ka ardhur, ka vizituar varrezat e Prekazit, po Sandulović. Sandulović u torturua, u helmua nga inteligjenca e brendshme, nga inteligjenca e brendshme serbe. Pra politika serbe në thelb është shumë arkaike. Politika e brendshme. Sepse vazhdon me eliminim, shkon deri te eliminimi, qoftë edhe fizik, i kundërshtarit. Gjë që nuk është në raport të drejtë me vlera të cilat Ballkani Perëndimor po tenton të përthit nga Perëndimi. Perëndimi vjen me konstruktivitet. Politika serbe ka ngelur akoma me feuda. Nuk po them që politika shqiptare është më e mirë se sa e serbe, sepse jemi ku e ku larg, por që Serbia një shtet shumë i fuqishëm, edhe ekonomikisht, po edhe ushtarakisht në raport me vendet tjera të Ballkanit, një vend i cili ka marrë vëmendjen e botës tani më, Bashkimet Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po sillet si një e përkthelur dhe po sillet me një lloj arrogance, duke dhënë simbolika të tilla. Sulmi i Banjskës ndoshta është dritja e Perëndimit që nuk e dënoi si duhet. Dhe shikojmë këto. Para mendoni sikur të ishte një Rajdoqi shqiptar i cili do bënte një sulm kundrejt Banjskës serbis, një Banjskë serbis. Si do zgjendte opinioni publik? O, sot do më thonë Stano, tha, nuk e dim e cila foto është, duhet një jetim për të parë. Pak rëndësi ka, shikoj, ajo mund t'jetë bërë, shikoj, tani do t'i shikosh gjitha variantet. Dhe më thonë,
si pala e goditur, në tojnëza, si pala godica, do përdorin argumenta dhe kundra argumenta. Sot si përbajnë së këndë, me njëta gjë, do mund të ahetoj një herë, pasaj sot, në sot ne vetojmë në kohën e inteligencës artificiale. Dhe çdo gjë, më thënë, argumenti parë që mund t'i vi çdo njeriu për të mbrojtur është që ajo foto është ndërhyrë artificialisht për të mbërë goditje politike. E para. Pra do haj kohë edhe sa të zbulohet autenticiteti i fotos. Por afërmon që logjika të qonë që për aq kohë sa një mercenar ushtarak si Rajdo Qiqi takohet e ka bekimin e kupolës qeveritare serbe, logjika qonë që ka bashkëpunim. Mos kupola merë bekimin nga Rajdo Qiqi. Nuk me ndojë se, shkoja, mos angri plerat Rajdo Qiqi. Rajdo Qiqi është lev e mekanizmit shovinist serb. Dakor, po në kuptimin politik, mas e jetë një mesaj për serbët që... është lev përdorime. Rajdo Qiqi është lev përdorime. Nuk është më i madhe ose që ti falet politika serbe. Politika serbe edhe mund të sakrifikojnë në momentin që i vjen lagu të fyte. Edhe je di shumë mirë dhe ka rënë dakord parimisht për atë punë. Kështu që nuk besoj se këtu ka nevojë për ndonjë analizë që digotomike. Po jo. Kjo është shumë e pasë, është crystal clear. Ajo puna është se gjuri që reagoi ta nuk do jap llogari Albin Kurtit se dhe qeverisë Kosovës se kë takoi. Ky është reagimi. Po kjo nuk është llogari ndaj Albin Kurtit apo qeverisë Kosovës sepse është idioteske të mendosh se një qeveri, shikoj. Ideja është po të paramendosh që je kryetari një shteti. Unë nuk e mendoj dot që të jem kryetari i Shqipërisë dhe të jap xhevap Albin Kurtit apo në Albin Kurtit tjetër apo Talat Xhaferit apo Miçotaqisit. Kur është për politikën time të brëndshme. Por problemi është që ti nuk kenë kushtet normale të politikë bërjes. Nuk e se ti ke një njohje bilaterale me Kosovën, dhe ti e ke gjithë opinionin ndërkombëtar, edhe faktorin ndërkombëtar mbi kokë tani. Si Escobari, si Bideni, si çdo njëri tjetër që vjen këtu, qoftë Amerikan, qoftë Europian, kryefjallën e fjalimit vetë ka... Ku është dialogu, duhet përparohet dialogu midis Serbisë dhe Kosovës. Që do thot atë çdo qeverit respektive duhet ta kenë prioritet. Fakti që ti i kthe një përgjigje, unë nuk pyes Albin Kurtin, në thelb ti nuk i ke thënë nuk pyes Albin Kurtin simbolikisht, po ti ke thënë unë nuk pyes faktorin ndërkombëtar se çfarë bëjmë me politikën time. Dhe pagesën që Serbia do ta bëj, do ta shohim javët në vazhdim. Me krijimin e qeverisë. Mos harrojmë që Vučić ka hequr, ka dhënë dorëheqje nga kryetari i partisë. Ka lënë mikun e vet ngushtë. Pra, kemi të bëjmë një lloj Putin Medvedev. Një herë bëu kryeministër, një herë bëu kryetar partie, një herë bëu president apo me Erdoganin me ministrin e vet, me kryeministrin e vet. Që ndryshohej, një herë e bënte republikë presidenciale, një herë parlamentare në bazë të interesit. Por unë të shofë që Balkani ngellet dhe ka qene do të ngellet pikën zetë. Pra, problemet etnike, budalakina që ne janë mësuar në qinde kusur vite për një urejtë idiote mes popujve, e shtyrë kjo absolutisht nga politikat shoviniste, janë akuma prezente dhe besoj se do sjellë një destabilizim Balkanit, në qofë se nuk e ka sjellë.